Para dy ditë ta quish një ligë, gullash ligë, e të shkojsh të punojsh një ditën ligë, për menimin tem nuk ka sens kjo. Po nashta në të linë nuk ka gullash, e është bo pasur me mish. Foto 5, ju lutëm, regjia, është edhe zyrtarizimi trajnerit Ismet Munishi tek skuadra e Duga Gjinit e Klinës, dhe kjo ishte patyshim befasia e javës. Faruk, nga gullash liga tek skuadra e Duga Gjinit e Klinës. Për që ta unë e dalë në televizion e dalë me fëtyrë qelë, sepse që të në studion një ujë, këmë thonë dikojna, nëse i kujtohet, që Superliga e jame, e jona, është me e mira për mua, sepse është e jame. Edhe, kur t'i qka, kur si e për momentin dikon, dush me menu që njësër mund është me konë. Apo kuptan? Se ne, nëse me mendojmë më morë me këtë sport, sporti është kështu, sot je, njësër si je dikon tjetër. Kështu që, para dy ditë të aqush një ligë, gullash ligë, e të shkojsh të punojsh një ditën ligë, për menimin tem nuk ka sens kjo. Po nashta në klinë nuk ka gullash, e është bo pasur me mish. Nashta ka ndryshu. Pozitën e analistit ka përdor sinonime, po nuk ka pas për qëllim në nënçmimin. Ja, nuk mund thuhet e ka nënçmuar ligën në kontekst fjalist ndonjë ndeshje. Gullash ligë ka thonë është kjo. Qëfar kontest i jep ti? Hajtë kalzëm se për të ngojna. Gullash ligë. Çfarë kontesti jap? Vetë po në çësë në kontekst të disa rezultateve të cilët kanë ndodhur aty para aty ka shumë më thoni Ismeti ti e njeh me të si se analist. Vetë sa si na kona trenera kanë ndodhur këto rezultate, kur na kona s'ka ndodhur. Drejton sipas teje, nuk është mirë me fol kur si je. Edhe nuk është mirë me fol diçka kur vet vjen hera era kepës e hudër ty, apo kupton? Nuk është mirë kur me akuzu dikon. Kuptoj mirë. Evo, nëse e kupton, prova po kupton. Drejton. Drejton. Unë jam i sinqert. Du të me pranu realitetin që është, a është moment të caktu me mirë, nuk është, po tash nuk mund është ti mu dolë maj mirë, ose unë me dolë maj mirë se krejt. Edhe në moment të caktu me dolë për vete... Nëse pas ka përdor një sinonim në fjallin, mos më shku me punua. Qaj është dosh me thonaj? Jo, nuk duhet me hi, mi thonë gullash ligë, me shku me punua, në ashtë ta unë e kam keq. Kuptimi e saj që e ka thonë, ajo është se që ka ndodhë që ato gjona. Tashtit, na muj me gjyku këto nëse ekipi i ti ko me bon qasi reagimesh. Që ka që mund është miron qofti? A ka bo ekipi jem nëse jem punë maherët, qasi gullosh liga s'ka bukës si gullosh. Pse si ka thonë kërkush, nuk pe dit është to. Kjo është diskutim tjetër nëse ti po do me nëzjerë atje. Hap në kutin e pandorës edhe qitë një se cili... Në princip, kur i analist... Në dush me respektu e senin tënë që... Po, veç kur i analist, dush me pos integritet sa një seni që jo përmorre, mi tho përmorre. Po. Vjen situata edhe e bon vetë, t'hup kredibiliteti pastaj si individ. E? Po, nëse e bon, nëse kjo ka me bon... Jo, me pos kujtë, dritan. Jo, ti, po e paragjykon që ka ndohë t'kallumën. Që është debu? Dritan, si pas të jenë nga... Në qatë kuptime me ne. Po, nuk mund është mi thonë. Nëse kiti e fort, të përti qka... Me Faruku në problem, dretan. Nëse i jetu shme thonë direkt. Faruka, ban me folë, të përten... Për në ryshe, mi thonë gullash ligë. Zotri Statovci.